Mos Omës dhe bashkëshorten e tij për të zhvilluar lojën sa mirë njohin këta njëri tjetrin. Faleminderit. Loja shumë e thjeshtë. Unë do të bëj një pyetje. Ju do jepni një përgjigje, pastaj partneri konfirmon ose jo. Rezultati do mbahet shënim dhe në fund do shikojmë se cili e do më shumë tjetrin. Apo kështu nuk verifikohet nga kjo. Cili e njeh më shumë tjetrin? Atëherë, pyetja e parë është për Zotin Haradinaj. Kur ishte fëmija Anita, çfarë donte të bëhej? Aktore dhe gazetare, dy profesione i kishte në qef. Është vërtet kjo? Po. Po. Cila është pjesa e trupit që nuk i pëlqen nga vetja Ramushit? Barko? Po. Okej. Si e kanë emrin gjyshërit e Anitës? Nuk e di. Really? Yep. Pe mamë ti kom një os, pe mamë po, gjyshin sabit e kom një os, po më shumë jo. Se kanë ndru jetë, dhe mon, para se na jam më martu. Po. Nësë të drejten edhe unë, si di gjyshit e grusë time si kanë emrin. Po, si kanë emrin gjyshat e Ramushit? Vetëm në nënazë e njofim, sepse ajo është vrarë gjatë luftës. Au. Këto tjertë nuk i njofë, se ne kur jemi martu, s'ka pas Ramushit gjyshat. Jemi barazim, dhe tani. Çfarë talenti ka Anita përveç punës që bënë? A ta thëmë? Tu je? Ashtë televizion, e? A po, e? Po, do të transmetohet. Po, kjo dhe është pra. Atere, ka shumë talente. Muj me thëmë kështu, në gjdo gjë që e merë, me pasion është e mirë, e banë mirë. A ditë gatu e mirë? Po, kur danë, po. Nuk gatun ashtë shpesh, po kur gatun shumë mirë. Shë vërtet kjo? Po. Në gatimit? Oke. E marën si përgjigje pozitive. Cila është rrima muzikore e preferuar Ramushit? Jazz, qiftelia, rock. Ishte përgjigje korrekte? Është sakt. Është sakt. Çfarë shenje horoskopi ka Anita? Peshore. Peshorja? Po. Është sakt, është sakt. Atëherë, a di Ramushi t'i ndroj gomën makinës? Po. Është sakt? Sepse dhe unë di me bomi, aso mi pasat të reglat. Është sakt? Po. Jemi tre baras, rezultati është i barabart. Po. Anita, preferon më shumë pizzat apo hamburgerat? Krudët. Krudët, po flasim për pizzën apo hamburgerin? Pizzën. Pizzën. Është sakt? Nuk është se ha pizza dhe hamburger në herë, por nëse do duhi me zgjithë, po. Po, pizza. Do zgjithë e pizza. Si pëlqen akulloria Ramushit? Në gotë apo në kaush? Qash kaushi? Kemi qenë njerë, Ermaj, të va tjetër du të me tregu këtë. Kemi qenë njerë me një pushim, edhe mas darkës dollëm për gjiro aty në të sheshe, edhe për pije. Rrugës të ecë pashun akullore. E i thajmon, pritash të marrë një akullore. A do në te, tha, jo, tha, unë nuk ha. Thash, po merë një se mas darkës, sa disa e mirësht. Tha, okej, ma merë një dhe unë i mora me kaush, kure ka marrë kaush, ndorë tha, më mpa Ilmija të angër akullore në kaush. Ilmija është baba, do me thënë. Që që besoj më me qef dhe hante me gotë. Te, përgjigja e është me gotë, është e sakt? Po. është e sakt me gotë. Nga se është alergjike Anita? Në armë. Nga armët? Përgjigja? Nuk është se kam alergji nga armët, po që nuk i du.
Përgjigje e sakt apo e kapur? E sakt. E sakt, e sakt. Pytje për Anitën, kur u puthët për herë të parë? Kur? Yes. Pas ka kalu shumë kohë. Jo, 2003, kur kam shku të shtëpi Ramushit. Do mëndë pas ka puthë në shtëpi? Po. Okej. A është e sakt kjo përgjigje? Jo. Jo! Se kur jemi puthë? Jo. Jo? Jo, okej, jemi 5 me 4. Okej. Cila është dobësia më e madhe e Anitës? Shumë emocionale. Është emocionale? Është përgjigje e saktë apo e... Po. Po. Kujdes se po dhe në avantazh. Është 6 me 4. Pyetja për Anitën. Ramushi, pëlqen qent apo macet? Asnjërën, as tjetërën. Në qëse do zhjetën midis qenit dhe macet? Me siguri qenin. Qenin? Po, është përgjigje e saktë. Sa e ka numrin e këmbës Anita? Skuzoj me tregu. Oke, cili është libri preferuar i Anitës? Anita lexon në vazhdimësi, pra nuk ka një... Nuk ka një libri preferuar? Jo, lexon në vazhdimësi. Do thotë, në çdo periudhë kohore është një tjetër. Pra kjo është një përgjigje e saktë? E saktë është, po, se unë lexoj shumë dhe lexoj gjithçka. Si e mban letrën higjienike Ramushi? E tërheq nga lart poshtë apo nga poshtë lart? Kur ke rrota, si e tërheq kshu apo kshu? Kshu. Është saktë kjo? Po. Po. Cila është fjala e pisët që përdor shpesh Ramushi? E pisht? Okej, një mos e të fytja koma. Duhet me thonën. Jo, së përdor fjallë të... Mund të thurë se e bëjmë e pipneve. E bëjmë e pip! Po jo, së më e shumë ta që e thotë është nonën. Okej. Ishte e përgjigje e saktë? Ka që të gjëjnë, dhe shë unë nuk marë pjesë të... Muj me e përdor në jarë, po jo, nuk e... Në princip, nuk fori shumë fjallë të pishta. Nuk i thamë. Jo, përshinë është, po edhe në shpi, edhe në shpi, edhe me fmi, edhe njëtë, edhe kështu, nuk kam shumë fjale orë, ashtu. Në regu? Jo. Si kem pasë për para, luftës, jemi ngucë këto, emo kafkë, edhe këto i kem ditë. Po edhe në Kosovë i egzistojnë, po nuk më bjenë shumë me i përdorë. Në regu? Atere, ky ishte... Pyetësori dhe rezultati... A mui me i bo në një pytje Anitës? Me shumë të nësik. Kur është hera e funët që më ka puthë? Qëpar? E mirë, e ka mojë të në. Ishte parë nga një orë, atëre, me sa duket... Njifën me mirë. Njifën i shumë mirë, por... Më mirë e një Ramushi Anitën, sepse rezultati është 8 me 7. Po i kështë bërë pytje ma shumë. 8 me 7, jo, pytjet janë bërë të në barazim. Kështu që ky pyetësor fitohet nga Kryeministri Kosovës, që e një më mirë krua. Nëse do një qikoni mua me taka, nëse do një qikoni Kevinën e Mjekër, ose Olimpia Nudo, të bëni subscribe të këtë forë.